Roberta Liaj publikon fletën e votimit në Tiranë. Do të habiteni çfarë është shkruar në të. Votimet e sotme kanë ngjallur reagime të shumta, teksa në fletat e votimit në shumicën e rasteve janë vetëm emrat e socialistëve. Votimi është komentuar dhe nga artisti Roberta Liaj, i cili ka publikuar një flet votimi në rrjetet sociale në të cilën shkruhet: "Dua të vdes." Krahas fotos artisti ka shkruar se ky është besimi i humbur i shqiptarëve. Sipas Aliajt, Shqipëria është një trup i vdekur dhe i shpëlar nga historia. Kjo është një flet votimi e plotësuar sot në mëngjes. Kjo është zgjedhja lirë e qytetarit shqiptar që e gjen më me vend të vdes. Ky është besimi i humbur shqiptarëve. Shqipëria është një trup i vdekur, i shpëlar nga historia, sepse ajo ka tradhtuar gjithçka, shqiptarët si krimbat që e bëjnë pluhur kufomën e saj, shkruan Aliaj. Kujtojmë që Aliaj më herët ka qenë pjesëmarrës në protestën e studentëve përpara disa muajve.